Përshëndetje Shaljan, mirë se erdhe në emisionin pyetje. Përshëndetje, mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Je i gatshëm për më përgjigj? Po, patjetër. Cila është kënga jote e fundit që ke lansuar? Kënga ime e fundit është që ka dalë para një javë, është Vendlindja. Cila është kënga preferuara jote? Pi këngët mia? Po. Po kretin të mira, se cili e ka vendin e vet, ama kënga që më ka dhënë motiv për me punu edhe si është që është si hymn i këngëve të mia është kënga Dikur. Shaljan, në disa nga këngët e tua në refren ndëgjohet se i këndon dikush tjetër. A mundesh më bë publike për pyetjen kush i këndon ato refren? Po, është Shoki Jemi nga Gjilani, nga grupi Bitonia është Afrimi Drizi, cilën e falenderoj shumë që merr pjesë gjithmonë e ka vendin e duhur atë në refrenet e mia. Po muzikat dhe videoklipin kush i bën? Muzikat i bën Studio Flow Muzik të Ngjilan me videoklip me muzikë krejt i bojnë ata. Me producent Florian Saliun. Kush është personi që t'ka supportu, që t'ka ndihmu për me mërrit deri këtu? Po menon pi estradës apo pi familjes? Kush është që t'ka ndihmu për që t'ishe falendru që t'ash? Po krejt i kisha falendru, të gjithë ata që mingojnë muzikat e mija, krejt në padalim i kisha falendru të gjithë, dhe krejt ata që më supportojnë. Shaljan, a je me Ramazan? Po. A ma shumë po ki eti apo uri? Për sët ma shumë eti, valla, se jem zgju herët edhe s'kom pushu heqë. Cëli është ushqimi jo t'i preferuar? Ushqime, sësht në një që sësht që zgjeli shumë në ushqime. Po ajtë po thëmë flijen mas e hana marrat. Speca djekës apo pa djekë? Pa djekë. E kosi a hava ta pijet? Kosi pijet. Apo bleni, apo gatuni? Këta e këmë thonë edhe në kongë që u harru, buka moj që me u harru milin magje së të shku, se ka dalë ma e reja gruja burin me sëndu kështë që s'pu gatun për mdo këtë kërkush, ma shumë po blena. A me i hekuru steshat, apo me gatun? Mi hekuru steshat, se me gatun sti. Veshje sportive, apo elegante? Ma shumë sportive, valla. Elegant të dveç në i herë kërpo do të pa tjetër mi vesh. Me veshje sportive në dosëm, apo me veshje elegante në fitness? Me veshje sportive ma mirë në dosëm, sa të bili më në shumë me valzu ma shlire. Një dit me lejtarin të të preferuar, apo me aktorin të preferuar? Me lejtarin, se du futbolin shumë. Ti e kom futbolist, ta shikën ta. A dënë ma shumë futbolin, apo këngër? Na, më mbas vetë, para do vjetë, kisha thonë garant futbolin. Po atë dashnin që e këm pasë për futbol, në atë ko, tash e këm dashnin muzikë, kështu që po thëmë tash muzikën. Je Gjilangji, a je me Dritën, apo me Gjilonin? Me të dyja, si dalloj, unë gëzona edhe me Dritën edhe me Gjilonin, gëzona që po arritin sukseset mëdhaja, gëzona për të dyja. Cëllën e zgjellë, folklorin, apo rokun? Folklorin, se folklorin edhe nga i kështu, edhe për qëtë. Pa internet, apo pa vetur? Aj, pa të dyja të zbanë, valla, që ta shokët më atë mirë i ki edhe kjerën edhe telefonin, ama s'po di. A për të më mirë pa internet? iPhone apo Samsung? iPhone, se iPhone-in e përdori. Instagram apo Facebook? Të dyja të më të i përdori kohën e fundit, edhe Instagramin edhe Facebookin. Deti apo mali? Detin sështë që e du shumë, ma mirë po thëmë malin. Me në pasë shpijen ma të mirën në një lagje të keqe ku ka hajtut? Apo me në pasë shpijen ma të keqe në një lagje të mirë ku është e popullune me intelektual njerës? Shpijen ma të keqe ku ka... Me njerës intelektual? Me njerës intelektual që aty ma mirë po mdoke se sa aty hajtuk me pasët mirë. Një qenë me rimon nga në shpe, apo një mi në shpe? Nimi, se stud në s'kom frik për minit. Para kamerave, a ma mirë me të shtit, apo një shqibë në sy? Ma mirë me të shtit, sa jo kërjetë shpesë shqibë në dhejta heksh. A ma mirë me i dashtë 10 njerë që të urejnë, apo me urejt një njere që të dënë? Mi dashtë ata që më urejnë, 10 njerë që më urejnë. Me i mbyt 5 kriminel, apo me shpëtu një të pafajshëm? Me shpëtu një të pafajshëm. Me uzgju në shkretir, ku nuk e tin ku je, apo në një vargë midis oqeani? A, për ujt kom frikë, shte që ma mirë në shkretin më uzgju, ku nuk e di ku ja. A mos me i la dhëmt një javë,
apo durt një javë? Dhëmbët mos mi lanë një javë, se durt e kena pa tjetër mi lanë. Pa mjekër apo pa flokë? Pa flokë, se dhe ashtë është flokë të shkurë të ajvaj. A kështë gjithë një shokë moshku me gjestët femrave, apo një shoqe me gjestët të meshkujve? Da, këta asë një anën heqë, valla. Që parkjeri vozit që alë? Audi. Cilin e zgjellë, BMW-n apo Mercedes-in? Mercedes-in. A më mirë me urzu prej biciklës në hitha, apo prej skateboardit në asfalt? Pi biciklës në hitha, se më kara dhe më urzu kër jem ka një vogël, kështë që pedi që shështë. A maj menqëri në bot, apo maj bukuri në bot? Maj menqëri në bot, se bukuria nuk vlen. Me u martu me atë që e do, apo me jetu i pasur? Më martu me atë që e do. I vetëmi njeri i lumë të në bot, apo i vetëmi njeri i pikluar në bot? I vetëmi njeri i pikluar në bot. Me e zbulu një planet, apo me e zbulu i laqin e një smundje? Me zbulu i laqin e një smundje. Me jetu pa vujtje, apo mbret i botës e me vujtje? Me jetu pa vujtje. Ma mirë me të rajtë se cilin njëre që eshe, apo me rajtë se cilin njëre që eshe? Ma mirë me rajtë se cilin që eshe, se po ashtu ashtu po na rajnë qdo ditë kështë që... Mundësin me u këthy në ko, apo mundësin me ndalu kohën? Mundësin me u këthy në ko. 72 orë pa gjumë, apo 24 orë në burgë, cilin e zhjë? A, burgë jo shumë i ronë, që si më kanë kërë se këmë provu vetë, ama që shumë kanë kalëzu shëqnija, kështu që ma mirë 73 orë, ake, pa gjumë, kisha najtë pa gjumë. 72? 72 orë pa gjumë. Dënimin mos me folë kërë, dënimin mos me folë kërë, apo dënimin me folë që ka të bjenë mendë? Shpedive vëlla që gjerë ronë, po... Ma mirë apet me folë që atë mbjen menë, se sa mes me folë kur? Me pas memorin aparat me mbajt menë gjithë shka, apo mundësin me fshi nga memoria që ka dënë? Me pas memorin aparat me mbajt menë gjithë shka. Cilin e zgjellë, getin apo unikatijë? Të dy t'jen reperat mirë, të dy t'jen ikonat muzikës rep shqiptara, ma nësë është pa tjetër, respekt për të dytë, edhe për getin edhe për unikatilin, nësë është pa tjetër njanin me zgjedhe, kësha zgjedhe unikatilin. Cëllën kënë po edhe gjënë kohën e fundit? Kohën e fundit në Ramazan, si dhe mësë më kara ma shumë me ndëgju, është këngë është Ilahia e Gold Digjis me Adem Ramadanin që e kanë lansun në mujtë Ramazanit. Nëse jo shqiptarë, qka kështë pas qef me kohën? Qërmanë? Se ata punojnë shumë për venin e vetë, e dojnë venin e vetë. Me cilin personalitet qëtarë kishe pos qef me pini kohë? Falla me Kate Gati, me kënë këmë dashti më taku, për veç me një njeri që më jetë marak më taku është Basari Fati Ashari. Ke jetu pak vite në Evropë, cili shtetë i ka femrat më të bukurë? Kosova normalë, se jemi martu me të Kosovës. Shaljem, ki me udhëtu me vetor 1000 km, po e ki mundësin vesh 2 kong mi ndëgju në vetor. Cilat ishin kanë ato? Muzik nga i shumë, po... Për vesh tua? Kisha fajt po vendosi 2 kong folklorike, mas jenë edhe ma gjata, edhe ki ko mingu edhe i përsërita petan atë në rrugën. Me kënë zgjënë me bashkëpunu? Me Remzi Osmanin apo Motrat Mustafa? Të dyja t'ingoj edhe më pëlqejnë, po në ashtat që isha përshtatë ma shumë me Remzi Osmanin. Shaljan, jemë borg 20 dit, por dush me zjedhë një këntare prej e stadës tonë me qëndru me ty në qeli. T'isha kam pa martu t'u kësha përgjigje dhe t'kisha kalzun këtë pytja, ma e kësha pranu më mirë vetë mirë. Falënderit Shaljan që ishe pjesë e emisionit tonë dhe shumë suksese për ty. Falënderit edhe për juve që më keni ftu edhe për juve shumë suksese. Shihemi për të mira.